Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka bërë me dije se qytetet e Marner pritën fletërime dhe lundrime Shqipëri-Itali dhe anasjedhës. Ajo bën me dije se nëse Italia kërkon që tërheqë qytetarë në shtetësi italiane apo në shtetësi të tjera nga Shqipëria, atëherë duhet dërgojë avion apo trakete bosh. Në rastet kur autoritetet italiane do të vendosin për të tërhequr në shtetasit e tyre nga Republika e Shqipërisë apo dhe pasagjerët të tjerë të cilët kërkojnë të shkojnë drejt Italisë, do të jetë mundur kjo vetëm nëse avionët e Alitalis apo të kompanive të tjera do të aksesojnë Shqipërinë pa pasagjerë. Pra, për të qenë dhe një herë të qartë, avionët të cilët vinë bosh nga Italia pa pasagjerë, pasi pasagjerë nga Italia për mes aerit nuk do të lejohen më që të vinë në Republikën e Shqipërisë dhe këto avion bosh mund të marrin pasagjerë nga Shqipëria për t'i dërguar në Itali. I bëjmë thirrje të gjitha kompanive shqiptare dhe të huaja, të cilat kryenin udhëtime drejt Italisë dhe për nga Italia, që të akomodojnë të gjithë pasagjerët që kanë bileta të blera tashmë në data të ardhshme, ashtu siç po bën Albania apo ashtu siç po bëjnë kompanitë tjera në vende të ndryshme të botës. Për sa i përket transportit detar, në transportin detar, sonte do të nisen tragetet e fundit nga Vlora dhe nga Durrësi, pra trageti Vlorë-Brindisi dhe trageti Durrës-Bari, me të gjithë pasagjerët të cilët kanë bler bileta dhe janë përputhtuar sonte. Ndërkohë përjashtim bën vetëm madhrat.